jemi gjithë sy e vesh për parë se si do të shkojnë ditët në vijim, sepse vërtet është një moment i vështirë, sidomos për veriun e Shqipërisë. Jemi me Tanja Pori, meteorologën tonë, e cila duhet thënë e ka parashikuar që do të ndodhin këto reshje, sa herë në program në mëngjes e kemi thënë. Pra gjë që dihet dhe që pritet apo ta po por majsa dëgjova lajmin me datën 11 që janë bërë këto procedurat, është totalisht e pamundur që të parashikosh një interval kohor të një dite rreth datës 19, 20 apo 21 dhe domethënë këto gjëra se po parashikohesh nuk do kishim asnjë përmbytje dhe kjo është logjikë. Po, motit është shkencë dhe teknik dhe nuk është çfarë dua të them un apo dikush tjetër. Megjithatë ne prisim prapë sot në mbrëmje një interval kohor rreth 5-6 orësh me reshje intensive dhe konkretisht për ditën e sotme, sot mëngjes në fakt moti është me kthjellime të shkurtra, vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, do të kemi edhe prezencë e reshjeve të pakta të shiut kryesisht në skajin veri perëndimor dhe ato jug perëndimor qinor të paraditës, ndërsa duke i afruar me zitës së sotme, ne presim një tjetër sistem e vranësira të fuqishme, të cilat bin drejt territorit shqiptar, sigurisht kalojnë së pari mbi malin e zi dhe më pas gradualisht në veri perëndim qendër dhe në zonat jugore, duke sjell në Shqipëri sërish rreshje me intensitet mesatar dhe të lartë. Zonat më problematike dhe gjatë ditës së sotme do të jenë pikërisht zona e mbi Shkodrës, zona e Shkodrës, Lezhë dhe Kurbini dhe sërish skaj jugor do të shajgjur Kastra dhe Saranda. Edhe pjesa tjetër e vendit do të ketë herpasere rrebeshe afat shkurtra shiu sot pas dite, sonte në mbrëmje dhe pak pas mesnatës, ndërkohë presim një përmirësim gjatë ditës së nesme, kryesisht nga mesdite dhe vijim, presim një përmirësim krejt gradual të kushteve të motit në territorin shqiptar. Për sot në mëngjes vlen theksohet fakti që ka një rënje të ndjeshme të vlerave termike, ka zbritur vlera minimale në 3 gradë në zonat e thella malore, pra 3-4 gradë është termometri sot në pjesë më të madhe të zonave malore, sikundër edhe në zonat e ulëta dhe bregdetare termometri mëngjesit të sotëm luhatet nga deri në 11 apo 12 gradë Celsius, edhe në mesditë, megjithëse kthjellimet do të jenë të dukshme gjatë pjesës së parë të ditës së sotme, nuk presim ndonjë ndryshim shumë të madh në vlerat termike, do të ketë jo më shumë se 11 gradë në zonat malore, ndërsa rreth 14 apo 15 gradë Celsius maksimumi në shtrim perëndimore të territorit shqiptar, pasi kemi një vetëm gjatë ditës së sotme një qarkullim të masave ajrore nga veriu dhe veri perëndimi i territorit shqiptar. Duhet theksoj Drinda Ulona në fakt që sot edhe parametri i erës do të jetë problematik, nga mesdita dhe në vijim kemi një fushizim të ndjeshëm të erës, do të kemi jo vetëm në hapësirat detare dhe në bregdet, por edhe në prindësitë të territorit dhe gjitha ato autoritetet kryesisht OSHE-ja, nëse është OSHE-ja autoriteti që merret me linjat elektrike, duhet të jetë shumë e vëmendshme gjatë ditës së sotme. Ky është informacioni i motit sot. I detajuar deri nesër në mezi, do jemi pas 30 minutash të shohim të hedhim një sy edhe në rajon, pasi edhe rajoni dhe kryesisht Malizi që neve na intereson shumë. Reshjet e Malizit, si do të jetë? Jo, vetëm një, kështu po pikun e reshjeve ne e kaluam, atë pikën maksimale të reshjeve, nëse mund të themi këtu të 5 ditor, 4-5 ditor që do kishte reshje. Reshjet që pritën të vinë, nuk është se janë shumë sasi, pra nuk janë janë të larta, sepse janë fat kohor shumë të shkurtër dhe me një parashikim do thosha të mesatarizuar të sasisë reshjeve, pritën rreth edhe 80 të paktën 80 mm të tjera në zonat veri perëndimore. Bëhet fjalë për zonën Malësia e Madhe dhe Shkodra Lezhë, rreth 40 deri në 60 mm në zonat qendrore dhe jugu i Shqipërisë. Pra si sasi këto nuk është se janë sasi të mëdha dhe duke marrë në konsiderat faktin që ne jemi pas një periudhe të tejngopur me reshje, pra reshje rreth 110-190 mm reshje në një afat do thosha 48 orësh, janë reshje mjaft të mëdha, është e kaluar norma e reshjeve mujore. Pra, reshje që duhet bien gjatë gjithë muajit nëntor, që është dhe muaji më i lagësh në klimën shqiptare. Jo, kanë rënë në këto 2 apo 3 ditë dhe ne kishim thënë ne e rifreskojmë informacionin, i referojmë edhe të dhënave klimatike, reshjet e Shkodrës janë rreth 200, mbi Shkodra me rreth 240 mm dhe 240 mm ti marrësh në një afat kohor 3 ditor,
janë vështirë për të menaxhuar. Qartë. Sikundër është e vështirë theksoj të parashikohet një sasi e saktuar 10 ditë përpara. Pra ne themi që do të ketë një ngjarje pas 4-5 ditësh, ndërsa sasitë e reshjeve ne i komunikojmë publikun pas një lëndë apo 3 ditë përpara. Çmbrojnë shumë përshtypjen që qeveria ka bërë një prokurim për parashikimet e motit, ishte 5 milionë euro, po. Po, edhe për parashikuesin, po investon goxha qeveria për të parashikuar motin. Në njohuritë e mia për parashikimin e motit, një sistem i parashikimit motit nuk kushton 1.5 milion euro, kushton shumë herë më shumë. Dhe që të parashikosh motin, pra edhe mua nëse më heq nga habitati ku unë kam teknologjinë dhe vrojtime dhe të dhënat e duhura, nëse më çon në një zonë ku unë nuk kam akses në të dhëna, jam një njerëz krejt normal si gjithë të tjerë, s'u të them. Ashtu është gjithë. Të gjithë në profesionin. Satelitët që do ngrejnë mbas dhe do ndihmojnë për këtë punë. Po, besoj se po. Okej, në rregull. Faleminderit Tanja. Me besim dhe me shpresë, jeta jonë.